Prej orës 8:30 minuta në Partinë Socialiste është mbledhur grupi parlamentar. Gazetarja Mola Luku ndodhet atje dhe e kemi në një lidhje direkte. Mola, të përshëndes, kush e drejton mbledhjen e grupit të deputetëve? Atëherë, Katerina, të përshëndes. Prej orës 8:30 ka filluar mbledhja e kryesisë grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kjo e drejtuar nga vetë kryeministri, një herës edhe kreu i Partisë Socialiste Edi Rama. Mund të themi, Katerina, se në fokus të kësaj mbledhje është situata politike në vend në këto momente, si dhe zgjedhjet e 14 majit, ku gjithashtu mund të themi se Partia Socialiste është regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të marrë pjesë në zgjedhjet e 14 majit. Gjithashtu, Katerina, mund të themi se kanë mbërritur një pjesë e madhe e deputetëve si dhe antarëve të kryesisë së Partisë Socialiste. Gjithashtu ka qenë i pari në fakt që ka mbërritur në mbledhje vet kryeministri Edi Rama si dhe personi që do të drejtojë mbledhjen. Mund të themi, Katerina, se gjatë ditës së sot me Partia Socialiste ka mbledhur që në orët e para të mëngjesit kryesin, ndërkohë gjatë ditës së dieshme janë zhvilluar edhe disa takime të tjera ku sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Damian Gjiknuri takoi edhe ambasadorin e SBA-s Yuri Kim. Dhe në fokus ishte në fakt edhe ditën e dieshme zgjedhjet e 14 majit, platforma e partive që do të zgjedhin, si dhe në fakt disa pika referimi që Odir ka vendosur për partitë politike në Shqipëri për të referuar për zgjedhjet e 14 majit. Gjithashtu, Katerina, mund të rikujtojmë se gjatë ditës së sot me Komisionin Qendror i Zgjedhjeve do të ketë edhe një mbledhje ku do të regjistrohen edhe do të merret edhe vendimarrja e regjistrimit të partive politike asaj e Partisë Socialiste, Partisë Lirisë dhe do të zgjedhet një nga grupimet e Partisë Demokratike, të cilat janë regjistruar të dyja, grupimi i Ali Bejait dhe grupimi i Sali Berishës, të dyja janë regjistruar në logon e Partisë Demokratike, por do të vendosë gjatë ditës së sot me rreth orës 10 gjatë mbledhjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, se cila nga grupimet e partisë do të jetë dhe do të ketë të drejtën e vulës dhe logos së Partisë Demokratike. Ditën e sotme, Mola, pritet të ketë ndonjë vendim nga kjo mbledhje që po organizohet? Pra ka një vendim konkret që pritet të merret apo janë thjesht diskutime? Në fakt, Katerina, nuk janë thjesht diskutime, ne presim që të ketë edhe një deklaratë në fakt nga vetë kryeministri Edi Rama, i cili do të zbardhë se çfarë është diskutuar në mbledhje dhe çfarë vendim është do të merrem. Rikujtojmë se Partia Socialiste është një nga partitë e vetme që në fakt nuk kanë nxjerrë një listë të kandidatëve për zgjedhjet e 14 majit. Ndoshta atë mund ta kemi gjatë ditës së sotme gjatë deklaratës që do të jap vetë kryeministri një herë edhe kreu i Partisë Socialiste. Gjithashtu mund të themi se gjatë mbledhjeve dhe disa takimeve që ai ka bërë në disa vende të Shqipërisë, ai ka përzgjedhur dhe ka thënë se do të rikandidojnë edhe kryetarët bashkiak që janë në ato qytete, por Partia Socialiste deri më tani nuk ka nxjerrë një listë plotë të kandidatëve për zgjedhjet e 14 majit. Qartë, Mola, të falenderoj shumë për këtë lidhje.